Jo, pra nuk dihet. Ndërkohë që tani pse nuk ndodhi një situatë e ngjashme me zonën e Gërvallit, çfarë ndryshoi? Po sepse ndryshuan KQZ-ja i ndryshoi kriteret. Pra nuk patën më mundësi ta printojnë vetë në shtëpi flet votimin, po u desh që mbas regjistrimit flet votimet të gatshme të dërgohen nga KQZ-ja në adresat e mërgjimtarëve tanë. Kjo ka çuar në disa vonesa, për shkak se sidomos në zgjedhjet lokale, KQZ-ja nuk ka qenë në gjendje t'i dërgojë me kohë të gjitha, sidomos në fazën e balotazhit, nuk kanë qenë në gjendje t'i dërgojnë të gjithë votuesve të regjistruar votat dhe natyrisht që çdo hap që e forcon sigurinë e ngadalson procesin. Mirë po, mbas atij manipulimi gjigant të shkurtit, është dashur që KQZ-ja të sigurohet më mirë se si mund të jetë më me integritet procesi i votimit me post. Nga ana tjetër, kemi buxhetin e Republikës së Kosovës dhe vendosjen në funksion në kohë zgjedhjesh. Zonja Gërvalla, çështja e shtesave, po ashtu e shumë kritikuar në kuptimin politik si një tentativë për bler votën dhe shumë kush nga pjesa e kundërshtarëve tuaj politik ka thënë se zoti Kurti ka bërë këtë dhe kjo ka ndikuar në këtë rezultat të madh në kuadër të zgjedhjeve. A u ble vota në këtë formë zonja Gërvalla dhe sa është legjitime që të bëhet një gjë e tillë në kuadër të një fushate parazgjedhore? A kemi pasur zgjedhje në vitin 2022 dhe 2023? Nuk kemi pasur. Atëherë pse të njëjtat shtesa? Edhe për pensionist, edhe për student, edhe për familje, bile madje nëse ju kujtohet 2023-shin, patëm dhënë secilës familje dhe për secilin fëmijë nga 100 euro. Kjo nuk është një tentativë për me ble votën, po kështu shpërndahen të mirat e një vendi. Nëse ke një progres, një zhvillim të dukshëm ekonomik, i cili rrit të ardhurat, të hyrat e buxhetit të shtetit, atëherë ne kemi një kryeministër social-demokrat. Nuk e dia do ta kishte bërë të njëjtën gjë një ministër i spektrit të djathtë, sepse në mes të djathtës dhe të majtës ka koncepte të ndryshme, mirë po një kryeministër social-demokrat dëshiron që rritjen e buxhetit të shtetit çdo vit, çdo fund vit, ta ndaj me ata që kanë më shumë të nevojë. Prandaj po qëndronte logjika e blerjes së votave. Atëherë, as në vitin 2021, as 2022, as 2023, nuk do duhej t'i kishim shpërndar të njëjtat shuma. Prandaj, po mendoj që pikërisht këto... Ka mundur të gjendet një datë tjetër, zëna Gërvalla. Po fundi i vitit ka qenë gjithmonë. Gjithmonë ka qenë fundi i vitit. Studentëve gjithmonë ja u kemi dhënë shtesat në fillim të vitit akademik. Pse duhet të ndryshonte kjo në vitin 2025? Përkundrazi, mendoj që votuesi nuk e ka vlerësuar shumë formën se si opozita është përpjekur ta problematizoj një proces i cili ka qenë i zakonshëm në secilin vit. Është tjetër, po të kishin ndodhur gjëra të tjera, të paparashikueshme ose të paparashikuara, atëherë ndoshta do të mund ta kishim diskutuar. Shtesat e fëmijëve kanë qenë pjesë e zotimeve dhe të programit ton të vitit 2025, pra për shkurtin 2025. Mirë po për shkak të blokadës që ndodhi, ne nuk ishim në gjendje që të fillojmë me implementimin e programit ton. Ku kemi mundur dhe ku s'kemi pasur nevojë për votën e kuvendit, ne kemi filluar me jetësimin e zotimeve tona dhe në këtë kuadër ka ndodhur edhe